ndihen të zhgënjur nga reforma ndrejtësi, i me kuptoj si rezultate i padurimit që kanë. Por nëse do të kishin pak durim të reflektonin, ata do të kuptojnë që në fakt sot është më shumë se kur koha kur shqiptari duhet ketë besim dhe shpresë që po drejtësia nuk është më një iluzion, po është një mundësi që po krijohet. Pse? Sepse nuk bëhet drejtësia duke thënë pse se futën burg të, pse se futën burg atë o ti kryeministër, se nuk jemi vitin 45. Dhe larg qoftë që t'ishte në dorën time të Gramozit kjo punë, se mund ta kishim bërë ne këtë. Mund ta kishim bërë këtë si tipa që jemi. Por e vërteta është që nuk do kishim zgjidhur problemin. Përkundrazi. Do kishim, mund kishim dhënë një den që u bë një triumf, po do ishte shumë i përkohshëm. Çështja është që të krijojmë triumfin e drejtësisë në sistem. Dhe mos diskutohet më kjo punë e drejtësisë në gjenerata. Pastrimi i llumit që ishte në drejtësi nuk është diçka që është një fjalgoje. Vettingu ka bërë një pastrim radikal dhe që po vazhdon të një pjesë të madhe të llumit. Ka akoma. Sot me siguri ka ndodhur një krim në gjykat, nuk diskutohet, sepse janë njerëz të cilët mendojnë që unë se kaloj Vettingun, atëherë kap çat kap KÇK-ja. Por ama ka ndodhur diçka shumë e rëndësishme. Një gjykatëse tipike e këtij përfaqësuese këtij llumi është sot prapahekurave, pikërisht për atë qasje që ju ka nxirë jetën shqiptarëve me vite. Është dhënë mesazh shumë i qartë nga institucionet e reja drejtësisë që këtu ka një limit dhe këtu pandyshueshmëria është vënë në diskutim. Po ashtu goditja që u bë ishte shumë e vështirë të shikojë Tiranën edhe ato tjerat që ishin përfshirë në atë pështirosje të madhe çnjërzore, por ama lajmi i mirë është që janë prapahekurat. Nuk janë, Tiria nuk është një fenomen i kësaj pandemie. Tiria është një fenomen i pandemisë së korrupsionit 30 vjetë. Është prapahekurat. Ashtu si kundër dhe i liberali i djathë që thotë më kanë futur në burgë se unë jam i djathë. Bashkë me disa analist që predikojnë se këto goditje pas këshin qënë goditje elektorale. Së shlidhe kam me elektoralen dhe së shlidhe kemi ne me këto, një vetëm këta që mund ta. Kështu që duhet jemi më t'inkurajuar sot se qishim 4 vite më parë, e mos ta diskutojmë pastaj 7 vite më parë kur asishte fare në horizont reforma drejtësi, sepse me gjitha fëshirësit e veta procesi po ecën me një ritëm që nuk është ritmi që duan shqiptarët, se shqiptarët ju ka shpirit majtë hundës, por për shpejtimet e sforcuara apo urdhrat nga lartë apo ndërhyrjet nga lartë kur vjen puna tek drejtësia, nuk janë drejtësi, janë vetëm një iluzion i drejtësisë. Në burg nuk të fut partia, nuk të fut qeveria, nuk të fut majoranta, nuk të fut as kryeministri as kryetari i kuvendit, në burg të fut drejtësia. Dhe çfarë bëjmë ne? Ne bëjmë ç'është e mundur që të japim drejtësisë mekanizmat që ajo të funksionojë, po nuk e bëjmë ne drejtësinë. Se do ishte një katastrofë e re sikur të bënim ne drejtësinë. Duhet të qëndrojmë shumë larg këtij tundimi, duhet të jemi shumë të vetëdijshëm që kemi zgjedhur të jetojmë në një shtet demokratik. Është shumë e bukur ta thuash, është shumë e vështirë ta bësh,
mbas gjithasë traditë të ngatruar dhe në një kohë që është një kohë e shkurtër për historinë e zhvillimit një demokracie, me thënë drejtë. 30 vjetë në historinë e një njeriu, në jetën e një njeriu janë gjysma jetës. 30 vjetë në historinë e një vendi janë një ditë. Janë një orë, janë një minutë. Kështu që duhet jemi të vetëdijshëm për faktin që procesi ecën dhe kërkohet durim, kërkohet shumë durim, sepse nuk mund të bëhet sa vendosim.